Përshëndetje për gjithë shikuset e kanalit ton. Sot deshta ta bëj një video për kolonitë e dobëta. Kemi pas pyetje nga shikuesit ton në privat, po ashtu edhe në kanal në komente. Kam kolonitë e dobët dhe si ta ndihmoj. Ka dy mënyra. Mënyra e parë është bashkimi me një shoqëri tjetër. Kurse mënyra e dita për mos ta zhduk një mbretresh, ta ndihmojmë me bletë nga kolonitë e forta. Kini klusit në që po e shihni, është ndë kriju me datë 15 ngusht. I disën është tepër vonë, por arsia që e kam da është sepse kisha një mbretresh tepër dhe nuk kisha çka të veproj me atë mbretresh dhe vendosa ta bëj një ndalje me qëllim që kjo koloni të ndihmohet me mizë shtesë. Fillimisht do të tregoj si e kam bën ndarjen për bletar fillestar. Bën fjalë me datë 15 ngusht. Kësi ndarje mos bani. Po qëllimi i videot është që tregohet si forcohet një koloni. Si ta ndihmojmë. Shifeni. Se nga parë me duket se është një nukleus i dobët. Shumë pak mizë ka. Do t'i shojmë edhe rëmët një nga një. Ndarjen e kam bën këtë formë. Nga 4 koloni të ndryshme, kam marrë 4 korniza me pjellje dhe me ushqim. Ta shohmi këtu çka ka. Ja, këtu kemi ushqim. Po është nga nga tjetër kemi ushqim. Po është shumë pak mizë. Kontrollojmë kornizën e dytë. Ja. Fare s'ka mizë, po është full ushqim. Në fakt, kër është bon ndarja, ka qenë e fort shumë, po sigurisht se bletët këthejnë në folit e tjere. Ja kjo me pjellje. Komplet pjellje të re. Edhe ona tjetër ka pjellje, sepse ka vendosë mbretresh të re, po është në pak polen. është me larva të reja, po është pak mizë për dimrim. Në kohën që jemi janë pak mizë për dimrim. Shkojmë e konizën tjetër. Ja dhe kja është në pjellje. është skaj më skaj në pjellje. Jam bretresh. Kje di se unë me kap, kja është bretresh. Kja është kriju nga një mini kleus dhe nuk desha që ta lën ashtu, por desha të përdori. Vendosim me shumë kujdes. Shojmë edhe kornizën e pestë. Edhe ka kjo, edhe kjo ka pjellje. Kjo është një qibuk që është kriju pas si kam bon darje. Pas 24 orëve kam vendosë mbretreshen. Edhe sigurisht se mbretreshen që kam vendosë se ka shkatru. Kjo është e pjesë e cila kërkohet për dimrim. Për bletar këllestar, më thënë është mirë të i keni gjitha kornizat shumë me rjetë. E rjet një olti. Ja dhe po lëni freskat. Vendosim. Më thonë kemi 1, 2, 3 korniza me pjellje. Se në fillim thash gabim. Më thonë pas kam 3 korniza pjellje. Dhe ditë dimi ushqim të mjaftushëm. Mund edhe të nxisim me sirup. Më thonë gjdarë ushqimi shkon anash. Po flas informacione për fillestar të cilat i shohim dhe janë kurioz me ditë.
Me pat edhe vet se kjo koloni kishte shumë pak mis. Tash do të hapi një shoshi tjetër të fort dhe do të forcojmë. Si është procedura, tash e shojmë. Këtë mbyllim, s'kemi punë më për të hapë. Më shqimorëm e stacionojmë në vendin e duhur. Edhe me kaq përfundojmë. Vazhdojmë te kolonia e fort. Një informacion shtesë, para himjes, para se të filloj me t'i japim mis të reja, është mirë të vendoset një dras dhe mbi atë të vendosim dhe një pjesë mëndafshi ose diçka që i mundëson mbletëve të ngjiten më lehtë në koshere. Sepse mbletët e reja vetëm dras dhe të rëshqasin. Mjafton me kaq dhe vazhdojmë. Unë vetëm i morë një kornis, cila ka pjellit e re, po ashtu në këto blet janë të reja. Ja që ka pola më herët për pjesën që duhet jetë korniza e mjotit, apo rritë e mjotit. Para se ta meni korniza dhe ta shkuni, është mirë që të siguroheni se nuk e keni mbretreshen, sepse dhe të shkaktoni vetës të lashe, sidomos në këtë datë 25 apo 26 gushti që jemi. Ja këtë formë. Mbletat e reja duhet ngjiten në koloni. Ta marim e një kornizë tjetër. Nga kjo koshirje këto afer që kam. Ja prap kemi këto një kornizë me pjellit e re dhe do të shkundim para koshirës që dhëm të forcojmë. Të ndëruar, kjo është procedura që mund të ndihmoj një koloni të duhet më mis. E gjithë kjo që po shikni këto, do të ngjitet dhe do të futet në këtë koshere këto. Sepse janë mbletë infermiere, nuk janë mbletë fluturuse, apo mbletëse të mjoltit. Unë e bona vetëm me 2 korniza, po ju mund të shkondni 5-6 korniza nga koloni të ndryshme. Dhe nuk duhet këtë fare problem. Në bona vetëm sa për ilustrim, me 2 korniza, sepse do të vazhdoj edhe me 4 korniza tjera. Ja, shifeni se si mbletat po ngjiten në koloni dhe futen në koshere, pa asnjë problem. A do të ketë përleshje? Sigurisht do të ketë përleshje të vogla, por jo që do të shkaktojnë ndonjë problem të madh në koloni. Sepse gjithë kjo blet është blet infermiere, pra blet që kujdeset për të vegjlit apo larvat. Shifeni çfarë mrekulli e vërtet. Kështu mund të vazhdoni dhe mirë është të shkunden 5 apo 6 korniza si që ceka merët nga kolonit të ndryshme. Për arsye që mos të dëpsohet vetëm një shoqëri. Së për kuriozitet, shkunda 5-2 korniza tjera nga një kolonit tjetër dhe jeshtë. Se si po futim në këtë nukleusin e dogut. Kjo është gjithë procedura për forcim të kolonimit të dogut. Për shumë procedurë e thjeshtë. Kalofshi mirë, shihemi në epizodin e radhës. Faleminderit shumë për shikimin.